Së pari kërkohet një rritje e buxhetit për të marrë masa në drejtim të sigurisë, për të pasur më shumë nga ana tjetër investim sa i përket shërbimit psikosocial, të ketë më shumë të angazhuar. Aktualisht ne siç e kemi përcjell, një psikolog është i angazhuar për 2 apo 3 shkolla, çka e bën thuajse të pamundur ndjekjen edhe të rasteve problematike nëse nuk ka një informacion të drejtë për drejtë nga ana e mësuesve kujdestar apo pjesës tjetër të kabinetit pedagogjik. Kam kënaqësinë të kem në studio në këtë moment avokatin Edmond Petraj për të ndalur te ky zhvillim, por edhe të tjera. Avokat, mirë se erdhët. Mirësevgjeta. Institucionet e papërgjegjshme vrasin, ishte në fakt një nga pankartat kryesore të protestës së ditës së sotme. A mund të parandalohej, shihni ju një përgjegjësi institucionale të kësaj ngjarje që sot ka mbushur një javë dhe në fakt ka shumë pikpyetje dhe dyshime edhe për mënyrën se si janë realizuar deri tani hetimet? Shikom, që është një rast shumë i rëndë në fjalë, është që mbilesh pa fjalë, aq më tepër që një nxënës hyn me një thik, me një mjet prerës i cili gati t'u merrte jetën të tërë. Dhe normalisht ai nuk e ka bërë vetëm, nuk besoj se e ka bërë vetëm, nuk dhe ashtu siç po del, atë këtë të paktën që e kemi shprehur, ka pasur ndihmën e dikujt, aq më tepër që nuk kemi edhe një pendes akoma të fëmijës së cili ka kryer krimin. Shikom, e gjithë kjo situatë pa tjetër që mund të parandaloj, por duhet të dini një diçka, që ligji për arsimin i jep shumë favor nxënësve. Dhe ata kanë një fuqi absolute të jashtëzakonshme sa mësuesit rrin indiferent ndaj çdo lloj veprimi të tyre. Po ta shikoni, kemi pasur shumë raste të cilat roli i mësuesit denigrohet, filmohet me kamera e të tjera e të tjera, kështu këto janë raste të cilat pse u arrit në këtë pikë? Për mendimin tim, pse u arrit në këtë pikë, me fjalë fuqia absolute të cilët i dhan nxënësit është negative për mendimin tim. Pjesa tjetër është e kanë zhveshur mësuesin nga autoriteti i mësuesit. Nuk është më roli i mësuesit siç ka qenë më përpara. Pjesa tjetër për të cilën ne po flasim është që sado që të merren masa, problemi është që një punonjës policie i cili rritet dera, nuk mund të veprojë dot i vetëm dhe të bëjë edhe kontrollin apo çekimin e të gjitha gjërave. Mendoj që duhet të vendosur detektor. Ishte një konflikt i mëhershëm mes fëmijëve mes 14 vjeçare. Ishte pasur dhe episode të tjera më i fundit para ngjarjes së rënd datonte të premten. 3 ditë para ngjarjes së rënd, pra 3 ditë para përplasjes rezultoi fatale për 14 vjeçarin Martin. Shikoj, këtu është dhe roli i familjeve të gjithë. Deri tani familjet kanë bërë me dije se fëmijët nuk e kishin përcjell këtë shqetësi pranë tyre. Shikom, të dalin dhe të gjë. Pjesa është kë nuk ka akoma një ndërgjegjësim që nxënësi duhet vinë vetëm me mjetet mësimore, me librat, me çantën dhe asgjë më tepër. Pra detektorët, të cilët duhen të vendosur se s'bën, duhet të rritur roli i kontrollit në për shkolla, duhet të rritur roli i ndërgjegjësimit që fëmijët mos marrin më përveç atyre sendeve mësimore, mjeteve mësimore të cilët i duhen për shkollën dhe kaq. Por ajo për të cilën mua më ka lënë shumë shihet e keqe është që nga dita e premte që ka ndodhur konflikti, edhe deri ditën e hënë, konflikti verbal etj. Mi fjalë, përse familjarët e të gjithë fëmijëve të përfshirë në këtë proces nuk arritën dot të kuptonin dhe situatën e tyre, ndonjë shqetësim apo ndonjë lloj mënyre që kishin humbur këtë pjesën e qetësisë dhe ishin shumë të obliguar përsa i përket pjesës së debatit të cilët apo pjesa e ndonjë nxënësi të cilët lë për të dëshiruar që mund të bënte një lloj denoncimi, pra indiferenca ka arritur kulmin dhe kështu që erdhëm në këtë pikë që erdhëm. Por që kjo situatë, fakt ky nuk është ngjarja, nuk është rast i vetëm. Ka pasur ka raste të tjera edhe nga qytete të tjera me plagosje, madje ka pasur edhe raste që kanë rezultuar fatale.
Pse nuk ka pasur një angazhim të mëparshëm të strukturave? Shikom, një nga kërkesat kryesore të prindërve që ju bashkuan sot kësaj proteste ishte pikërisht të ngrihet një strukturë e cila të parandalojë ngjarje të tilla. Nuk e ngrihet dot ato strukturë. Por a na mungojnë ne strukturat apo nuk funksionojnë ato? Thjesht, unë ja u thash, ja u preka, që roli mësuesit është zhveshur. Roli mësuesit nuk është më i fuqishëm. Sa punohet me fëmijët, me nxënësit hiperaktiv? Nuk kanë fuqi mësuesit. Sa punohet, sa shkohet në drejtim të parandalimit të rasteve, të rehabilitimit të tyre? Çfarë bëhet? Shikom, unë po ja u them që nuk kemi rolin e mësuesit të shpërfituar. Unë shikoj që nga fuqia që i kemi lënë dhe zhveshjen që i kemi bërë ne mësuesit nga autoriteti i tij dhe fuqinë që i kemi dhënë strukturave që përkrajnë nxënësit, unë shikoj që është një situatë e cila lë shumë për të dëshiruar dhe sado që ti të bësh apo të parandalosh me këtë fuqi që kanë nxënësit, nuk ke çfarë të bësh me fjalë parandalimit, me fjalë aq më tepër edhe strukturat e brendshme, të cilët edhe kanë vepruar, por kujt e ka marrë mendja që ai do të vinte me një thik apo do ta publikonte atë thikën. Pra kjo është ajo pjesa e indiferencës të cilët ka pasur dhe nxënësit. Kanë frikë të shprehen, kanë frikë të flasin, mësuesit nuk ndihen të pafuqishëm, nxënësi fotografon, shan, ofendon mësuesin, e xhiron dhe me kamera. Ç'të do them unë? Apo pse i vure vin prindi i thotë që pse i vure djalit tim 5, pse i vure 6, etj. Pra, ka një lloj mënyre që nëse neve nuk fillojmë dhe të forcojmë rolin e mësuesit në kërkesë llogari dhe nxënësve të ndërgjegjësohen se çfarë duhet të marrin me vete, të vendosen detektorët dhe për këdo nxënës i cili kryen një në kundërshtim me rregulloren e brendshme të shkollës dhe me ligjin për arsimin, të fillojë edhe penalizimi. Pa diskutim. Me fjerë, unë i qëndroj këti mendimin, se me dhe kam shprehur, por që nuk mund të rri në këtë pikë, sepse një punonjës policie, një psikolog i cili ka mangësira, po ndërkohë që kemi në treg psikolog, por për fonde dhe për mundësira të caktuara financiare, nuk janë mendoj që për shkollat mbi 200, 300, apo 400 nxënës, duhet këtë për 100 nxënës, duhet këtë minimali e një psikolog. Në fakt, një psikolog mbulon dy madje në disa raste edhe tre shkolla. Avokat, do të shkojmë sërish për disa minuta në një lidhje me